Djerë të orës 15 në një banesë në rrugën 180 në Tetov, në të cilën përkohësisht ka qendruar e vetme, është gjetur e vdekur 64 vjeçarja me iniciale BT nga Tetova. Në Banesë ka gjetur pronari e Banesës dhe më njëherë ka paraqitur në stacionin policor në Tetov. Prokurori publik, një ekip i sektorit për punë të brendshme në Tetov, si dhe një mjek nga mjekësia mjekoligjore, kanë kryer një hetim të kompletuar pas shka në trupin e pajet të BT nuk janë konstatuar shenja dhune. Me urdhër të prokurorit publik do të kryet obduksion që të vërteton shka që të vdekje sësaj. Ndryshet e tovarja për një kote gjatë ka pasur shëndet të brishtë. 24 vjeqari iniciale VH nga Prishtina, Republikë e Kosovës, mbërëm rethorës 20-30 minuta, ka denoncuar vjedje e cila ka ndodhur në veturën e ti të tipit Ford Galaxy me targa të Kosovës, e cila dje pas dite nga ora 5. 15 dheri në orën 16, ka qene parkuar në një parking për para një qendre trektare në Tetov. Në një mënyrë të pavërtetuar nga vetura janë marrë një laptop me çantë, një tjetër çantë për femra me 400 euro në brenda, një tablet, një telefon celular, një portofol me dokumente personale dhe dokumente të gruas, si dhe një valigje me veshje skimi për fëmi. Vlera e përgjishme e gjësendëve të vjedhura vlerësot e jetëret në të djetë e njëmi e pesin denar. Gjësendët e vjedhura në vetur vëhëj ka vrejtur kur është drejtuar në drejtim të kodrës së djelit. Kjo vjedhje është fotu dokumentuar dhe pondërmeren masa dhe aktivitete për zbulimin autorve të kësaj vjedhje. Në rrugën e Lindenit para orës së lumit shkumbi në Tetov mbrëm rreth orës 21:30 minuta ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin kanë marrë pjesë një e tipit Passat me targa të Tetovës e drejtuar nga 21 vjeçari me iniciale GA nga Shipkovica në të cilën vetur janë gjendur edhe dy persona nga i njëjti fshat si dhe një komsor me iniciale GR 58 vjeçar nga Tetova në këtë aksident gjegjësisht nga goditja e makinës si pasojë komsori ka marrë lëndime trupore dhe ma antë të vejturës pasat të shdërguar në spitalin klinik të të tovës. Pas marje sëndimës është lëshuar për mjekim shtëpjak, është kryur jetim dhe po vërtetohë që ka dhe retanat në të cilet ka ndodhur kjo aksident. Pidhimir si shkak për këtë aksident ka qenë mos dënje për parsis të kalimit për këmsori në fjalë.